thatsirat e izgjatur e këti viti, si dhe ndikimet e pashmangshme të saj në sektorin e energjitikës, është një nga rëzicet kërësore për realizimin e parashikimeve për të ardhurat dhe shpenzimet lillur me bugjetin e viti 2018. Kështë qëtësim është një ndër për okupimet kërësore e në nënvizuar kjo dhe në relacionin shëqerues të projekt ligjit për bugjetin e shtetit, që është dërzuar tashmë nga qeveria në kuvënd dhe ka filluar diskutimi i ti. Aktualisht, nivelli ujtë në licinën e fjerëzës Rezerva hidroenergjitike me mallën e vend është 264.2 metra mbi nivelin e detit, qka do të thot 24 metra me pak, se si nivelin nëntorit të vitit 2016, por dhe mja flargë mesatares historike, që është në 275 metra, për më keqë dhe përurje të ujore të lumi drejnë në kaskaden e ti, ku janë ngritur tre hidrocentralet më të mëdhajtë të vendit, aktualisht janë të pa përfilshme, vetëm 30 metra kubuj në sekund, shumë me pak se dhe në verë në këtë situatë për nëntorin, importet e energjisë elektrike kapi një vlerë për rreth 30 milion eurosh dhe situata pritë të mos ndryshoj, as për djetorin. Vështirësit financiare të kompanive energjitike pritë të shtohen dhe mëtej, pas edhe një kredi jo e vogële bankës botrore për situata krize për limi energjitik, tashme është konsumuar, o shë i ka përbaluar importet me parate saja dhe me një bështetje financiare të qeveris, por fondet e tjera bugjetore nuk janë parashikuar tani për tani dhe asë në bugjetin e 2018-ës, por nuk janë vetëm kesh dhe ushe në vështirësi financiare, edhe fitimet e operatorit të transmitimit të energjisë shënua një rënje vjetore me 15.6% në periullën janar shtator 2017, rezultati financiari kompanisë u përketsua për shkak të rënjes e të ardhurave me gadi 20%, Arketimet ose tësë në fund të nëndë mujorit arritë në rrëth 3.3 miljard lek nga 4.1 miljard që gjishin një vit me parë.